sa re ishte shkaku i zënkës mes Bardhit dhe menaxhirit, reagon ajo, u shokova. Sara Gjordini ka reaguar pas tashëthemeve se ishte pikërisht ajo molla e sherrit që çoi në përfundimin e kontratës mes Bardhit dhe menaxhirit të tij Etmir Agaj, i cili doli hapur kundër lidhjes së tyre teksa çifti ishte në Big Brother VIP. Ajo shkruan se u shokua kur doli nga shtëpia dhe zbuloi ofendimet që Etmiri kishte bërë kundrejt saj, por theksoi se kurrë nuk ka ndërhyrë në raportin mes tyre. Bardhi është i rritur vetë dhe nuk i merr gruas dorën. Çfarë bën me karrierën e tij? Unë jam juriste bankash, jo menaxher artistësh, theksoi ajo. Gjithashtu shtoi se Bardhi dhe ish menaxheri i tij janë ndarë për çështje biznesi.